Kryebashkiaku i Lezhës Pierre Indreu pohetohet zyrtarisht nga SPAK në ndyshimet për shpërdorim detyre në lidhje me ndërtimin e trotuarve të një rruge në një nga lagjet e Shëngjinit, pa marrë më parë leje nga autoriteti rrugor shqiptar. Një fakt të tillë po i vet zoti Indreu teksa dilte nga prokuroria posaçme, ndërsa theksoi se hetimi ndaj tij është i motivuar politikisht. Me cilësinë e personit nën hetim, veprë penale shpërdorimi të detyrës është kallëzim politik, por që nuk ka të bëjë fare me efekte as korrupsioni, as shkelje e barazisë në tender, as i gjopë fare. Kryebashkiaku shprehu gatishmërinë të paraqitet në SPAK për nevojat e hetimit, ndërsa u kujdes të theksonte se u thirr nga prokurorët e posaçëm dhe nuk shkoi me vullnetin e tij. Kur fakti ka lidhje me një shërbim në komunitet, më kanë në çdo orë të ditës, natës, sa herë të duan, do vi me dëshirë se jam votues, jam mbështetës publik i kësaj prokurie, i kësaj gjykate. Un kam marrë në kafirë SPAK. I pyetur nëse i tremet fakti se mund të merret i pandehur, Pierre Indreu theksoi: "Personalisht nuk e shoh të arsyeshme që mund të ngrenë akuza. Po nëse do ngrenë, do përballemi." Qytetari i parë i Lezhës u kujdes të nënvizoj se çështja nuk e cënon as pak mandatin e tij si kryebashkiak. Se paraqykon lëndën e mandatit. Nuk ka lidhje fare me as me lëndën e mandatit. Ajo që kam bërë unë është detyra në shërbim të komunitetit. Pierre Indreu u kallëzua nga Partia Demokratike Dega Lezh se ka urdhëruar ndërtimin e trotuarve të një rruge në Shëngjin pa autorizimin e autoritetit rrugor shqiptar.